Ata po e shion hiqë verën, apo ki rast me dojlë në përnaja, me taku njerë, shoqëri? Tani, ne s'kem shku ende në pushim si kuvend, jemi në sezon pune, po shpesoj shumë që ndoshta java tjetër do tjetë javë pushimi, kemi pasaj një muj pushim, por pavarësisht angazhimeve ditore që i kemi politike, është shumë e natyrshme dhe normale që dalim ka pak edhe në përndeja. Kryesisht ndeja tona tash janë dasmat që që janë bërë traditë me mbajtje në muajt e verës. Gjithmonë po lidhet me bashkëdhëtarë që me shfrytëzu mundësi që janë këtu, po normal që porrim ka pak edhe me neja pak ma relaksuese që janë me shoqëri, me dashamirë. Unë gjdo verë jam pak ma ngarkume sepse më vinë familjarët e mi cilë tjetojnë në vendet ndryshme, dhe më lidhemi, normal, është ajo knatësia e neja vderi vonë, pas taj shpesh herë jemi ndoshta dhe pa gjumët mjaftu shumë dhe një njës punës, po me gjithat vera e ka knatësine vetë definitivisht. Ata po vinë pushime, por tani nuk po e kuptojnë këtë rritë, vinë që duhet me shku edhe me vazhdu jetat nesër mënë. Unë mendoj që ata që duhet me kuptu jemi ne dhe jo ata, pavarësisht që po ndëgjoj shumë fjalë, po ndëgjoj shumë batuta ndoshta rrëth bashkëdhëtarve, unë mendoj që ne duhet ti mirë kuptojmë, ti mirë presim për gjithë aspektet. Ju e kini po, ne shumice në raste bëjmë pushimet në bregdetin shqiptar, në gjdo sezon ne i kemi pak nacit e tona, vrejtjet e tona, jo s'po na kam parasysh për parkingje, jo po i rrisin qmimet, jo po bëjmë këtë, jo atë, jo nuk po silen mirë, ndërsa në të njëjtën formë dhe të njëjtën mënyrë po silemi ne me bashkëdhëtarët tonë, pa çka që neve na mungon edhe deti pastaj. Dhe duke pas parasysh që ne nuk e kemi detin, dhe bashkëdhëtarët tonë abstenojnë nga knatësit që mujemi pas me çmimet e njëjta, me koston ndoshta dhe ma tullt, kisha me thonë, në vende super luksoze bregdetare, ata shfrytëzojnë rastin që ato kursimet e tyre t'i shpenzojnë në vendindje, në Kosovë, dhe ne duhet me qenë pak ma tolerant këtë aspekt. Thjesht, vera duhet ju takoj bashkëdhëtarëve, ajo që ka duhet ata të kenë kujdes në komunikacion, që mos kenë pasoja pastaj, të kalojnë mirë në pushimet, këthejnë mirë në punën e tyre atje ku i pretë, dhe vinë përsëri e përsëri. Cila batut të ka dukë ma që sharake e cila e panevojshme? Ka shumë, nuk shadash me potencu këtu, unë pengon shumë ankesat që po i bajnë, dhe më thonë, ankesat krimit të lovive dhe në komunikacion, po normal, Kosova është kjo që është, është një shtetë i vogël, dyfishohet numri banorve dhe deshëm zdeshëm ka me pas të lovi. Ajo që kam ka pengu tjetër është ngritja e çmimeve, fatkesisht, si ti kuptojnë që janë nga diaspora, automatikisht i rrisin çmimet. Për shembull, më rastisin një ditë me shku të një autoparking, deri para se me fillu sezona verës, e kam parku veturën me 1 euro, kur e pashe këshin citë tabelen me 2 euro. Dhe u irritova nuk e futa fare veturën t'ive në atë parking, dhe unë konsideroj që kjo është e tepër dhe kjo nuk duhet ndodhë. Duhet t'jenë çmimet në kontrol, nga autoritetet e shtetit duhet pas inspektim, dhe mos shfrytëzohet diaspora pse është Kosovë tash t'i merën ma shumë lek, përshkak se ata kursimet e tyre po i ruin për me ardhe dhe me shpenzu bashkë me familjarët e tyre, edhe ashtu thash, vetë ardhja tyre e rritë dinamike në jetën së Kosovë, e rritë edhe bugjetin e shtetit, brandaj nuk kemi nevojë edhe t'i plashkisim. A ju përshtën që reagon njëjtë si kur në kuvend edhe në jetën e përdeqme, kur shë diqka që të pengon? Pa drejtësit nuk mundem i duru, dhe kur e shosit